Pas dukjes së 27 veprave të vangjueshmios, Galeria Arteve të Qytetit të Korçës përfshihet nga një tjetër skandal. 10 piktura në ambientet e galerisë rezultojnë të dëmtuara, ajsa dhe restaurimi është bëri pamundur. Kjo është zbuluar nga grupi specialistëve të ngarkuar për ekspertizën pas humbjes së 61 pikturave. Raporti i hartuar është dorëzuar në Prokurorinë e Korçës para ditën e së ënës. Sipas burimeve nga grupi hetimor, dy piktorët e ngarkuar për këtë çështje, Roland Karanxha dhe Vangjo Vasili, kanë konstatuar gjendjen dhe kushtet skandaloze në galeri për ruajtjen e veprave të artit. Sipas tyre, shumë piktura kanë humbur vlerat artistike. Drejtoria e Qendrës Kulturore sipas tyre i ka pasur të gjitha mundësitë edhe financiare për ruajtjen e këtyre veprave në mjedise të tjera. Dëmtimi dhe humbja e vlerave të një pjese të konsiderueshme të veprave artistike nga fondi prej 700 pikturash, për ekspertët është një skandal po aq i madh sa edhe humbja e 61 veprave të para. Gjithnjë sipas raportit të specialistëve, nga kushtet e këqija të mirëmbajtjes, rezultojnë të dëmtuara thuajse plotësisht veprat të piktorëve Salishiaku, Vangjush Tushi, Stavri Dembo dhe artistëve të tjerë të njohur. Pas këtij skandali, asnjë prej zyrtarëve të Qendrës Kulturore të Korçës nuk ka pranuar të jap sqarime apo të bëj komente. Ndërkohë, kreu i Qendrës Kulturore Vladimir Topi është në netim për skandalin e parë, ato të zhdukjes së 61 pikturave nga Galeria e Arteve. Mbi të rëndon akuza e shpërdorimit të detyrës, ndërsa ish përgjegjësi i galerisë Sotiraj Cega akuzohet për vjedhje dhe shpërdorim detyre, por me raportin e dorëzuar nga grupi ekspertëve, pritet të dalin në dritë të tjera skandale dhe abuzime financiare me veprat e artit në qytetin e Korçës.